Tani paraprakisht ta kuptojmë përse prokuroria e Shkodrës kalon në SPAK këtë çështje shumë të rëndësishme. Shikom, unë nuk është se dua të dalë një përfundim final përsa i përket kësaj historie, por që do pritet edhe në ditën e vazhdim ta shikojmë edhe interpretimin atë vendimin përse e ka çuar, sepse të patjetër që mos kompetenca do shpallet me një vendim të strukturës të prokurorisë Shkodrës, por që do të ngelet aty për të parë që ku e ka mbështetur. Pavarësisht se aty mund të lindin 1001 probleme, 1001 aludime, por nuk mund të shprehen pikërisht në këtë moment. Cilat janë opsionet, avokat? Kjo është ajo të cilën e bën pak skeptik. Opsionet, si njëri i ligjit mund ta thuash diçka. E para punës njërë që grupet e strukturuar kriminale është subjekt që e heton struktura e pasashme, me i fjalë. Nëse dosja lidhet me grupe kriminale të cilat që veprojnë Shkodër ose veprimtari kriminale të strukturuar, pra mendohet që kjo mund të jetë një nga shkaqjet arsyeshme, por që ngjelet për të parë, nuk mendojmë se është kjo, apo mund të jetë diçka tjetër, po me fjerë aludimet të qojnë në këtë pikë. Po, për shumë, nëse i qëndrojmë kësaj teze, avokat, lutem, vetëm të ndalemi pak për se cilin variant. Nëse do të qëndrojmë kësaj teze, do thotë që prokuroria e Shkodrës i është nështruar një hetimi që ka dalë në konkluzionin se është një grupi strukturuar kriminal, apo jo? Shiko, aty duhet parë, e para njërë që nuk ka shumë konje që ka përfunduar. Më bënd pak çudime fjalë që i delegohet shumë shpejt, sepse nuk është momenti dhe koha e dur të cilët të mblidhen të gjithë elementet dhe provat në vendngjarje që të japin një mendim edhe një logjik të plot për sa i përket kësaj këtij rasti. Ata janë akoma në hyjtim, në hetim, në shqyrtim, në mbledhjen e prova, në mbledhjen e kamerave, në mbledhjen e dëshmitarëve, në mbledhjen e shumë elementëve të cilët mendohet që mund të kenë dorë edhe pjesë të Shkodrës apo të grupeve rivale, apo mund të jenë edhe pjesë të ndonjë aludimi tjetër të cilët ka të bëjë me një rast tjetër, por që nuk është rasti i Shkodrës. Kështu që pra po thoni ky variant bie, avokat? Nëse do të jetë kjo, jo, nuk është se bie. Ngelen të gjitha në këmbë, ngelen të gjitha në këmbë, por duhet parë dhe duhet lexuar vendimi për mos kompetencën të cilën ka shpallur prokuroria e Shkodrës. Po, opsion tjetër? Me fjalë, tani mua si jurist, po? Më kuptoj lirë, mua si jurist nuk më lejohet të gaboj për sa i përket që të dal me një vendim pa lexuar atë të tjetër, po vetëm me këto që thuan. Jo, patjetër. Ne po trajtojmë faktet, avokat. The koha shumë e shkurtër për të bërë një hetim paraprake dhe për të mbajtur një qendrim për mos kompetencë apo jo. Pra, un prandaj doja që të ndaleshin tek çdo opsion i mundshëm për të dhënë edhe një arsye tim, patjetër. Siç edhe bët. Opsion tjetër përveç kësaj, avokat? Përveç grupit strukturuar kriminal që kalon kompetencë pak? Mund të kemi pjesën që mund të jenë përfshirë edhe funksionarë të tjerë të cilët në raste të caktuara mund të kemi një konkluzion, po mund të kemi personazhe të cilë janë përfshirë në këtë lloj dosje më përpara dhe mund të ketë edhe aludime. Personazh të kujt tipi? Politikan, po thoni? Jo, jo, ne flasim për pjesën struktura hetimore të cilët të policisë shtetit apo strukturave operacionale të strukturave të cilët kanë operuar, sepse po ta shikosh në kompleks këtë si dosje, unë po flasit në pjesa e teknicienit, çfarë shikoj unë, kjo është një situatë shumë e trazuar, nuk është një situatë e cila paraqet ndonjë lloj me fjalë drite në fund tunelit. Po ta shikosh, një ditë del një diçka, një ditë del diçka tjetër, një ditë del diçka tjetër. Pra, po ta shikosh, shkallët fillojnë ngjiten dhe kemi një dosje të shpërndarë që do të hetuar në disa kënde. Kemi dëshmitar që thonë që Range Rover i djegur i përket këtyre tre personave të cilët dilin me uniform policie dhe mblidhin dhe merrin gjoba e tjera e tjera. Pra, ka shumë elementë të cilët mendoj që diçka ka arritur në këtë pikë kyçe të hetimit. Dhe kjo është pjesa që të vështirëson këtë situatë. Nuk e di, ma kuptove pjesën e zinqirit? Ishte shumë i qartë. Po, ishte shumë i qartë. Më kupto sepse kemi një shpërndarje të hetimit,
dhe kam përshtypjen që po punohet në disa momente dhe prandaj e thash që mos jemi në kushtet e një nxitimi të caktuar dhe duke u larguar nga Shkodra kjo dhe nesër, nëse nesër gjykata e posaçme thotë jo, nuk jeti kompetent i kësaj dosje, atëherë i bjeti të kthehet pra dosje. Atëherë kemi një gabim procedural të jashtëzakonshëm, kemi edhe një dëm të pariparushëm që zbardhen edhe hetimet. Me fjalë, jo zbardhen, po dekonspirohen edhe fazat hetimore të dosjes. E kuptova.